Përshëndetje. Mirëdita si jeni? Ja, dua të bëj tani një lidhje drejt për drejt nga Turqia në Gjermani. Po mundohem të gjej mikun tim që do lidhem tani me babain e tij 70 vjeçar. Ja, të shikoj një sekond. Po, Oktay Dikova, do kisha dëshirë të jeni tani prezant të lidhem me babain tuaj për historinë tuaj të emigrimit. Do kisha dëshirë që po të më jep të mundësia të shkoja kudo në botë dhe të ngjizoja shqiptarë dhe historitë të tyre, por nga Covidi tani as në Turqi nuk lëvizim dot dhe jo më në Gjermani dhe në vende të tjera, por çdo histori emigrimi duhet ta regjistrojmë sepse është më shumë rëndësi për ne. Pra, po të ftoj miku im Oktaj të bëra ftesë nëse mundesh të lidhesh me babain tani. Evet arkadaşlar, ben tek tek Arnavutların göçlerinde çekmeye çalışıyorum. Şu an Türkiye'de olsa bile, yurt dışında olsa bile herkesi kaydetmeye çalışıyorum. Her öykümüz bizim gerçek bir tarihimizdir. Ve şu an Almanya'da bağlanmaya çalışıyorum. 70 yaşlarında bir amca ile Arnavut amca. Oğlu kendisi Almanca ve İngilizce, İtalyanca konuşuyor ama baba Arnavutça konuşuyor. İnşallah bağlanacağım. Oktay, I called you, so please try to be on because I want to have your story. I want to talk with your father and to learn everything about him life. So I want to show this with Albanian people that are living in Turkey and everywhere. So I hope that in the future I can find time and I'll try to come to Germany and I want to act all the immigrant stories of Albanian people. So please be on. Evet, mirëseerdhet miq, po mundohem të lidhem me Oktay. I'm waiting for you. I hope that your father will be present now. Hello. Hello. Hello, how are I'm you? nice. Thank you very much. Thank you very much to be present now here with me, and thank you very much that for your father, I send my sincere letter to him. Mirëdita, baba, a jemi? Mirë, Shumë faleminderit, Miriam. Po, sa vjet i ke njërë babë? Ah, shumë kohë. Televizyon. 87 vjet i ke njërë, unë Televizyon. ndovë asë një 7 vjet. Ne. O bofshi qilë bja që shalla. Po Mirë, emrin si ju e thoi? mirë. Po unë se 70 vjetë gati në shkëm fosë këtë. Jena ndarë të tësie. Mos bre bak. Jena ndarë të tësie. Pe të tësie se marë në Gjermani. Çfarë po flet më bac? Pra, ju keni arë në Turqi nga Kosova? Unë jem pe i Kosovë, pe i Mitrovice. Prej Mitrovice ka arë, prej calit fis jeni prej Mitrovice? Qysh? Prej calit fis, si e kini lagapin Mitrovice, mbi emnin, që shuja thojnë? Për Unë e kom pas 20 vjetë, kur jo më tash për Mitrovice e janë shku të fije. Po, qarë viti kini, pra ata shti jeni 78 vjetë, pra, Tellete, qarë në 5 vjetë, shiko, në të... gabim, tellete shtat vjetë, tellete shtat vjetë, të le po. Po, 87 vjetë, po ju në qarë viti kini arë në Turki? Une i kom qenë 6 vjetë. 6 vjetë jam kënë të qie, së më kënë ma shumë. Une jo ma në Gjermani, 57 vjetë ka që jëmë në Gjermani. Nime 1963 që një në orë në Gjermani. Po, në Turki, kur keni arë? 1955 që në orë. Po, prej Motrovice në Turki, sa veta e rëtë herër bakë? Qysh? Ta veta keni arë prej Mitrovice. A keni arë kalablojka? Si mundesh me fërë të qështë me u mami madhe.
Premier Sa Rob ken jar Premier në Turkije. Ke ar te ke ar baba gjyshi, kush ka ar Premitrovice? Premitrovice janë ar kreç familja. Kreç familja? Kreç familja, janë ar po... mizjarat, janë ar daja, daç, janë ar kreç, janë ar shkën Turkije. Asa janë meta. Po, pse hik Premitrovice? Ha? Pse e lat Mitrovice në ertën Turkije? Po dhe, Premitrovice se edhe Turkije. Mos bëna mytë shkallë. O dalë të fare taj shkallë se ka mytë e ka bo nami. Ha? A fërë të të qishtë? A fërë të qishtë të ti? Tyrqe kundëshërëm të viki. Ha? Të viki Tyrqe kundëshërëm, se këtë dhe jokë. Tamam, Tyrqe të aje alë qërëm. Çünkü ben Türkçe daha iyi konuşuyorum. Öyle mi? Ama olsun. Biraz da Arnavutça zaten. Arnavutça biraz unutmuşum biliyor musun? Almanya'da sonra bağlı. Ben konuşuyorum. Almanya'da. Arnavutça'yı konuşuyorum. Kosova Arnavutçasını. Şimdi ben... başka türlü konuşuyorlar. Arnavutluk Arnavutça'yı evet, Arnavutluk... konuşuyorlar. Evet, evet. Şimdi siz Türkiye'ye geldiniz ailece. Mitrovica'da kalan oldu mu? Oldu, oldu. Bir dayılarım kaldı. Onlar da ondan sonra geldi. Başka bir dayılarım kaldı, onlar gelmedi. Gelmediler değil mi? Ha. Türkiye'de kimselerin var mıydı geldiğiniz dönemde? Burada akrabalar falan. Bir tane amcam vardı. Amcam vardı, onlara geldik. Kaldık onlarla bir ay, iki ay sonra hemen ev bulduk, geldik, çalıştık. Peki Türkçe biliyor muydunuz o zaman? Biliyorduk. Ama tabii ki bizim... Ha, Mitrovica... Tabii ki bizim Türkçemiz biraz farklıydı. Anladınız mı? Kosova'da evet. Türkçe konuşuyoruz, biraz farklıydı. Evet. Sonra Türkiye'den birkaç yıl Türkiye'ye kaldıktan sonra Almanya'ya gittiniz ve orada yerleştiniz. Evet, buraya yerleştik. Burasını, tabasını da almışız biz. Alman tabası da. Tabii ki Oktay Alman tabası da değil. Alman tabası da ama Türk tabası da değil. Belli hanım Türk tabasında. Hı-hı. Çocuklar sadece Alman tabasında. Çünkü bunlar burada doğdu. Orada doğdular. Evet. Peki Mitrovica'ya hiç gittiniz mi? Aynı kütüne her Mitrovic. Yok. Akini şkuna her Mitrovic. Yok şkuna her. Yok şkuna her. Sovyeti ki paskuya. Yok şkuna her. Yok şkuna Mitrovic. Yok şkuna Mitrovic'in her. Mekerlerine kovun. Sovjet yekon kur yeshkun Mitrovic. Oo. Unë jam zonë Mitrovic para... Para 30 vjetëve. Po lufta. Jam shkun Mitrovic. Para luftës, ha? Mhm. Atje ajtakove kret akrabat, kret dojë... Jo, kom pas kret me ta një gjatë migjes. Dore e ka pas një gjatë migjes. Ja, të traj i dhe shu, në të gjemë të hodhe të këmë post, a ta kaj të ndekë që të ashtë. Mi e rëgënë, të gjemë të hodhe të rëgënë, plak, jo ndekë. A më këta është mi e kanë gjendë në mirë. Shëshërë, po mal, a ke mal për Kosovë për Mitrovicër batë? Shëshë. Apo ke mal zemra, apo tref, apo qan për Kosovë për Mitrovicë? Jo bre, kom haru. Kom haru. Unë e kom... Haj, özlem, özlem var mı? Özlem, hasret var mı? Hasret. Aha. Unë e kom atjen për shrim. Një gjarë halës, e ka gjallin, në politikë ose... Që shme thonë më shumë? Adrashi. Po? O me forcat e policisë punon? Në politikë, abrosi. Po?
Şu kakı besleyeyim en yok. Abraşi, Amir, Amisin. Amir Abraşi. Pırsına. E folni me to, folni me to? Me babën foli, ka e ajeri dhe foli. Ajeri me babën, hala gjallësht. Po, zemra, apo të kjanë për Mitrovic e për Kosovë? Qysh me të ku, val, kom haru kët, edhe për, edhe Turqin, edhe Kosovë kët, kom haru. Se jem shumë vjetë këtu. Je shumë vjetë atje, po atje, a nuk keni folë Shqypen, hiqan në Gjermani? Gjermani folim me shloqen sërbisht, se grunë e kam boshnake. Grunë e ke boshnake, po. E folim sërbisht, edhe këta e folë sërbisht, dy vajza, ko me ata e kamë sërbisht, a ma tyrë që e shqipë zi, nuk kena folë të shpia. Po i ti marshalla, po e man gjuhën Shqipe, po e fol buku gjuhën Shqipe. Jo, bre, jo, ko më harum shumë. Jo, ma, jo, se po mirë, po buku për e fol. A qysh më thot, bre, një një përët të vana, një një thot mandej, një një thot pastaj. E qysh me, a ko me thëru, një një thot, jo më kur, e një një thot, jo më qenë. Njoni thot kam shku e tjetë e thot vajta. Po duhet më bo gjuha, jo e dialektit, po duhet po më mlevë gjuha njoni. Po kuptohë nëse e tina i problem të madhë, s'po kuptohë shqiptarim i shqiptarin. E kanë do gjuhë shqipe, fjot e kanë asin, e kanë përzi pak. Me gjuhën a shqiptinisht. O bacë. Apo mundesh me më kalëzu, qysh kalëzohen të baba ose gjyshi për kohën e vjetër në Kosovë? Qarë kishin pas jetu në Kosovë, në Mitrovicë ata, si e kishin pas kalu jetën? Në kohën e vjetër. Në fisin e kërat të ndiqit. A dhe në kohën e ndiqit? I ndiqit. Po, po, po prej nishit jeni, po. Fisin e kërat për asjehit. Baba dhërë? Jini Shaljana? Shaljan jena. Ama bajraktar. Edhe bajraktar ju fojnë? Po, edhe bajraktar jena. Jena Shales, bajraktar Shales. Që e dërështë me thonë, jo në atë, jo në shku në pejt, pejt pejt, jo shku në Mitrovic, jenë Mitrovic, jenë mejt. Po, Oktaj? Hello? You have been any time to Kosovo for visiting? Yes, I was last year in Kosovo. I have found my family because I like... Yeah, so which kind of family you find there? Are your cousins or more far than cousins? I don't understand good. Can... So you find your family, it was the first time that you find and saw your family in Kosovo? Yes, I was traveled to Kosovo and I find them because in Facebook I know the name. Ah, you have the name in yes. Facebook, but was first time that you see face to face and talking with us. Yes, because I remember so if I was a child, I remember yeah. that I have family because if I was a child, I wasn't. Kosovo too, and I like, I love it my whole life. You know what I mean? Bravo. And yeah, of course. And now I go there, and I'm very happy. Yeah. You, you find there your cousins, you touch them, you talk to them, you feel the love in your heart, and you, this made you to feel more Albanian. Yes, eh? The first time I come out of the plane, and my step is to Albanian. What did you feel the time when you go out from airplane and you smell the Albanian? I cannot explain so easy, but it's very good feeling. And so you will try to go all the time there to go for visiting and to learn more about Albanian, Albanian history, Albanian immigration, Albanian life and culture, huh? Yes.
I love it. This is. I want to see and to hear about you. That in the future you learn a little bit in Albanian language. Yeah. Some. Jam pak ship full. Pak ship full. Kadir sana so, unë juve ju kom pa tek Rumeli një herë. Po, atje kam bo programe me muzikë edhe kulturë shqipe për vite me radhë. Unë e kom shok, e kom jaran atë Arif Çentürk-it. Arif, baca Arif, ajo është legendi kongës shqipe, në Turki. Qitash nuk po shka, se atë e prishen atë tek Rumeli e kanë kretë. E kanë hetë krejtë. Po janë kohë vështirë, televizori do lek, e do reklama, e nuk po dalim, pasaj baca, Arif, ka qenë i qik pa shef këtë ditë të funit, s'ka qenë shumë mirë, po prapë aje ka fillu i pari kongën shype këtu në Turqi, ju e dini ma mirë se onë në ato vite në 70-ën, e i vazh zot i jetë gjatë e shnetë se është burri mirë shumë. Mm-hmm. Po kongë shqiptare, a i ke shef, a i preferon orbatë, kongë shqiptare, apo i dënë? Qysh mora vesh? Kongët e shqiptare. Ja. Më pëlqen. Apo... Më pëlqen, pëlqen. Kush për të pëlqen? Pëlqen. Kush për të pëlqen më shumë, tila kongë? Pëlqen mua qitelia. Qiftelia? Ne, ka tërë qitelia. Apo na e thu na i kongi herë, apo mund është me na e knu e knu i mbash? Ha? Apo e na e knu i kong, apo mund është me e knu i kong? Kush? Te. Jo ma e zi. Zi. E thona bash me. Jo, jo. Qo more regjo dilit e lama, darë së më të matë, bët bën nona, qo regjo, qo djalo. Shu të koli po abe to, none to. Ska none është njëtër mua. O që kam e vjetër. Baba pjeva. Kusha? Që në shtu se? Konga hafta në agës? Konga yse në agës? Qësh? Konga Hasan Agës. Konga Hasan Agës. Cida Konga është Konga e vjetër? Kush është e Konga tjetër e vjetër më? Në zdi tjetër o hetë. Nejse, po në Gjermani, qaj punë e kini bo në Gjermani? Ku jetoni, në cilën qytet jetoni në Gjermani? Kom po punë hidrolik për hidrolik punë. Firmen hidrolik e kom punu 35. 5 vjetë, 34 vjetë këmë punu. E një vjetë kam qëtë... Mashallah. Hidromatik, vekësë. Ja, hidromatik, ave vizakë banë. Mashinë shlosë. Mashinë shlosë, shlo. Ave... Fërberajten. Arbajt... Vente fërberajten. Vente? Ja. Oh. Yes. Edhe një vjetë kom përshu qështu, e që 23 vjetë të shpunaj, në penzi jo. Spuno 23 vjetë, a? Një në penzi. Një në penzi, e hangë shme shnetë. A? Orbox, po, a po na i thu na i gjo, këtyre të rive të sot, se gjithë po e zjevin punën, e askush s'po e pëlqen punën me pënu. A, shumë e. Bugün ki nge qëlere, böyle bir öğüt verebilir miyiz? Çünkü bugünün gençleri hiç kimse işi beğenmiyor. Herkes masa başında oturmak istiyor. Ve herkes iş yok, güç yok diyor. Yani onlara böyle bir baba öğütü mü versek? Burada adam şimdi tarihi yazamıyorum ya. Şimdi bir daha tekrar ver. Pasamca, sot për morşet ere. Për moshat e reja, si nuk po pëlqen me bo asnjë punë. Tyrke. Bugün gençlerimize bir mesaj gönderir misin? Bugün, çünkü işi beğenmiyorlar, çalışmayı beğenmiyorlar birçok. Herkes müdür olmak istiyor. Onlara böyle bir kurbetçinin duygularıyla
hayatın gerçekleri ve çalışmanın ne kadar önemli olduğunu söyler misin? Ben onlara tarif ediyorum devamlı canım. Burada Almanya'da çok kötü iş vaziyetleri kötü değil. Kim isterse bilir bile iş var Almanya'da. İş yok, bilmem ne bilince onlar laf. Onlar laf. Halbuki burada iş var, ben rahatım. Ben emekliyim, hanım emeklidir, çocuklarım iyidir. Kaç tane çocuğunuz var? İki kız. Üç tane. İki kız bir erkek. Benim kızlarım bir tane çıkıyor. Dikeş meyyed adı Dubai'ye adı diyali. Efendim? Dikeş meyyed. Allah bağışlasın. Ha, sağ ol, sağ ol, eksik olma. Benim bir kızım kendi başına çalışır, birisi hastanededir. Hastanede çalışır. Çok güzel. Mesela Oktay da, şu burada evde yakındayız, burada var o spor okulu var. Neyse, idare ediyoruz. Çok şükür. Arif Adas. Mumfalk. Efendim? Mumfa Oktay, şükrüvite per you. Emfaikan Baban Tadvata Stad Viac Yenan Germani Kenar Preko Sovet in Turki Afash po du per me jan gjull zanin per me emsu se si ka hik më qar mor se ka hik elem tha po fol me babën e shumë falim nerë që pranut me fol e me nda me ne e me gjithë shqiptarë që na shofin jetën tuj 87 vjeçare. Bizlerle bu dakikaları paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Eksik olmayın, eksik olmayın. Teşekkür ederim sizi de. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Size de Allah razı olsun. Sağ olun, hoşça kalın. Güle güle. Oktay, thank you very much. Really, I feeling very, very happy and I am thankful to you. Because you make it mutual talking with your father and to hear him voice and to get him emotion because he said that have moved 6 years old from Mitrovica to Turkey and so after from here to Germany and to share this immigrant story with all the Albanian peoples we are that are to watching us. Thank you very much. No problem. I never will forget my roots. What is very important, we never need to forget that we are from Albania, never need to forget our culture, our story and our language. This is very important, but most important is to be human whenever we are, because we have a name, Albania. I think we have a big history, a big culture. Of course, yeah. Sorry, bakabilirim. And this souvenirs and this souvenirs is from my uncle in Kosovo. He sell this. Wow. The Skanderbeg Illyrian period. I'm very proud of this. Wow, that's very good. I am very happy because we need now that we have this social media and Facebook, internet and this kind of lines to stay in contact with all Albanian peoples every year to take this story, immigrant story and to have our archive. Thank you very much. This is was one very powerful day for me and I hope that after this hard time that to pass this corona and I hope that to find some times to came in Germany and wish that your father to be very healthy same as is now and maybe to have to visiting to have a coffee to your home. I hope I went. Thank you. That's right. Thank you very much, and I send my love and my sincerely to your mother anyway, and I wish all best to your family. Thank you very much. Thank you. Bye.
Vai. Dum. Kanka teyda. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Almanya'da bir bağlantı yaptık. Bir göç öyküsüydü. Mitrovica'da 6 yaşında Kosova Mitrovica'dan kalkıp Türkiye'ye gelmiş olan bir ailenin oradaki Sırp zulmünde kaçmışlar ve burada yaşadıktan sonra aynı aile Almanya'ya gidiyor ve bugüne dek onlar Almanya'dalar. Fakat Arnavutça konuşma sıkıntıları var çünkü orada Arnavutça konuşacak kimseleri olmadığı için maalesef konuşamamışlar. Pra tendruar misis şikoni unu kamdışirtin ciyatı të nxjerrë të gjitha historitë të gjithë shqiptarëve që janë në botë dhe ndihem shumë e lumtur dhe shumë krenare kur dikush më shkruan dhe më thotë që moza do kisha dëshirë të flasim edhe ne dhe Oktay pra kë djalë pasardh shqiptari siç e pat me ato folëm anglisht me aq anglisht që kam që tha kam babain tim 87 vjeç, ne jemi nga Kosova por jetojmë në Gjermani, dikur kemi jetuar në Turqi edhe me që nuk kam mundësi tani të fluturoj të shkoj në Gjermani të incizoj këto, të bëj këto incizime i kërkova që të bëjmë një live të shkurkër tër këtu në Facebook dhe ta regjistroj në ciklin e të gjithë historive të tjera. Pa tjetër që incizimet e Facebookut nuk janë në high quality dhe si herë do të në televizion, por social media sot është një qeles shumë i madhë për të gjithë ne dhe të gjithë duhet të bëjnë diçka të tillë të regjistrojnë historitë e migrimit të shqiptareve. Faleminderit shumë. Thank you very much, Oktay. And really, I'm feeling very, very happy that you shared this time with me. I'm send my love to your family, to your father, and I wish all best to you. Evet, sevgili dostlar, takipte kalın ve Türkiye'de yaşamakta olan Arnavutların orada akrabaları varsa ve uzun zamandır bulamadılarsa bu şekilde bağlantı kurabiliriz ve bu şekilde biz anons edebiliriz ve akrabaları bulmaya çalışabiliriz. Pratin duruar mi şa nöktömünür munta bëjme inçizime me yuku doçeyeni çof në Skandinavia, çof në Australina, Amerika, në Rusia, ose ku doçof doçeyeni nëse kini të afrë në Turqi, ose nëse doni që edhe historie familjes duaj të marrë pjesë në këta ciklin tim që po bëjme shqiptarit e Turqis, ku jemi me miliona shqiptar këto, në këtë mënyrë mund të lidhemi dhe mund të regjistrojmë. Këto janë disa arkive që duhet të rinë. Unë me shqiptarët e Turqisë kam mundësinë të shkoj të vizitoj në përshpia, si që bëj, por për momentin në Finlandë, në Sloveni, në Qekoslovaki, në Belgjik, në Gjermani, në Itali, ose vëndët të tjera, ose në Grishti, është pa mundër të shkoj, por të kisha dëshirë që ku do të merja në histori të tjilë. Faleminderit rinin e ndjekje. Ah, ju lutem, mos harroni të shpërndani videot në YouTube dhe të më përkajni në YouTube duke shpërndar videot e mija edhe duke ftuar shokët të bëhen abonant, sepse kanali tjetër akoma është mbyllur, s'po ma japim brapsh, por shpresoj që do ta marr, po mundohem, çdo ditë të shkruaj YouTube-s tam, YouTube tam, give back my channel, give back my channel, give back my channel, that's mine, I have no any wrong. Çdo ditë shkruaj, pra çdo ditë kërkoj ta marr kanalin brapsh, sepse nuk kam ndonjë video që kam përçari ose kam dhunë, por kam histori të shqiptarve, që kjo po i prek shumë disa shqipholës dhe për më dënonsojnë, por unë akoma vazhdoj të inqizoj. Faleminderit.